Na mendojmë, unë edhe kjo, na mendojmë që këta, pre kur ky u largu pak, tregu edhe mendimin tëmë, pre kur u largu ky pak prej Juve, që Juve ju ka pëzullu një javë, edhe vetë të fakti edhe lëndrimi ta një javë, nuk jam kërku. A ky ka lujt me gjithë, ky ka lujt me gjithë, edhe ka pas guxim, mi thonë Juve, stop. Edhe unë për lujve. Olabi, unë për të thamë. Olabi, kush ishte momenti që me vërtet Klodi bëri goditje si njëri? Po si njëri nuk është koni si Ishte momenti që ky ka kuptu që jashtë, edhe me dronë, edhe ma eret ka kuptu jashtë që publikus, po them, se unë e kumpit vetë me ty, kumpit një Londri. Jo, ty, kur bëri goditje Klodi si njëri të ty, kuptan? Ate une, mas pari do më thënë, ka folë Benita që është djali mi, edhe unë e kom pa do shene që mi ka vorë, do më thënë mi ka pru buka atje ku kam qenë shumë emocionalisht keq. Ka pas disa erë raste me mësullmu, nuk ka mujtë me mësullmu këtu, nuk ka dash me mësullmu. Edhe ku pa që nuk është besprem. Po unë e di që Klodi ka sulmu të disa erë. Po, ama jo, edhe mundet me mësullmu, ama jo ku do cikrime që mund mi të zerë edhe shumë letë për me, por nuk i ka bërë. Adin edhe e kom pa që nuk është besprem. E une qka ku mbula? Po dhe Londra s'ta ka bërë. Atë ku mbula të në ty lasë. S'kemi zëmë të keqe. Po, unë e Londrimi Te bile mas mirë edhin këto. Po me këto sotet që jena kape, gjujt, pram se prap, edhe atë natë që nejtë me atë. Kërkush që dina se me tërse me ditë tjerë. Falë, po ta them jam, falë që të më shtutojza. Unë e kam moshën më të malë në që ti zjedhin që ti nxjerrin ty nuk e në atë në energjin Tu kanë me dalë shumë njerës. Ti delë si kur fletë shumë shumë. Ndërko që ti e... O Alba, si besoj kur kuj mëre? A më shife Olab, do dishe dhe diqka. Nuk këm pas asë një grinë të se something school. Vetë se, për një moment e këm shu vetën emocionalisht shumë, edhe këm shpërthy. E qaj u kun ashtë një gabim, cilin unë nëse kësha këthy kun, e isha mundu me majt vetën hala ma shumë, po njëri jam edhe unë edhe mu më bojnë do sene shumë, edhe kë që se ka provoku një reagim e ka provoku, e ka bu me plot tije. Unë mu thjeshtë më vjen kesh që ja kum liju vetës me rade në këti. Po tash të njëri ndjesit e veta nuk i ka në kontrolën, nuk po thëmë që me dashurë, në zotin arrujt. Ashtë marrë dhe më dashurë. Nuk du me pëlqy mu vla, thjesht nuk ja lejoj vetës mu me pëlqy, edhe u kry nuk u dzojnë me pëlqy një djallë që e ka dikon një. Tash, mos ki që kuptohë me ne, ti në de facto e ke leju. Shita shi, psikologikisht, kur vetë... E kem leju pa vedije, Labi, të najt me ta. Ajo, kjo është simpatik, fol mirë, ka respekt. A ki pa, edhe kjo i ka një problem shumë të madhë. Po edhe kjo marrë diçka ka bo që me pëlqyune, pse a mos jam une, a mos kesh une e smut. Ty vetë ki thonë që jo, a ki thonë 3 javë të para i rujt sepse ki kuptu që të pëlqej. Adi që Marca kam kuptu unë të Klodi, la. Marca kam kuptu, pripa se për të kjo tema, se tema e femrave. Marca kam kuptu unë të Klodi, Klodi është shumë pedant me femrat, po me shkujt shqiptarën përgjësim i sjellshëm shumë me femrat. Po me shkujt shqiptarën përgjësia, më dëgjomër se kam një pik të godas. Klodi është shumë i sjellshëm me femrat, po me shkujt shqiptarën përgjësi nuk janë kaq shumë. Si që është Klodi, se Klodi është rrit jashtë. Qysh si janë me shqiptarën haloma të shqiptare... Edhe kjo është shqiptar? Jo, ky ka disa detaje shumë të ëmbla ndaj femrave. Normale i ka Klodi. Se një ka djem shqiptar Klodi nuk ka dhe sinjale, se Klodi agjë ka dhe me mua, edhe me Benitën, edhe me gjitha. Po ti thjesht ke qëndru më gjatë me Klodi, edhe Lona pa faj, kupton? Se si tha shumë tu, edhe me pemën kur rinë non-stop, dashurosh. Edhe unë tri me pemën non-stop, s'ki fajti. A thonë këta në prajmë, 3 shqipeshi, kemi najtë bashkë të në kohën. Normal që emocionet do linde diçka të dikushi, sidomos të rasti Klodit, që Klodi ka një sjellje të ëmbël me femrat që pak meshkuj shqiptare kanë. Shembull nga meshkujt këtu në shtëpi, Klodi e ka në krahasim me meshkujt e tjera atë sjellje në ëmbël. Po Klodi e ka me gjithë femrat një lloj këtu në shtëpi. Nuk e ka veçanti vetëm me Elionën. Femrat do të mbrojt, gjithmonë. Po. Në përgjithësi, mu trajtu mirë. Klodi duket si ai tipi playboy, po jo playboy. Nuk po të themi që ti e ke kriju pëlqimin se je budale. Dashnia është e dy anshme, pëlqimi mund tjetë edhe një anshëm.
Pa me do sinjal tjetri. Dashni. Jo, them, në rast se do kishte dashnia është gjithmonë e dyashme, dashnia reale. Po në rast pëlqimi që Eliona të pëlqen ty, pëlqimi krijon edhe pa me dënë sinjal tjetri. Unë se pëlqej një djallë që s'po du m'ja thonë, po se pëlqej mu. Jo, po është gjë normale, se shembull edhe unë kur kam qenë e vogël, kam pëlqyer një djalë që ose ke pas mendjen tonë, kupton? Është normale ajo, që s'm ka dhënë sinjale, po unë kam hyrë pak në atë pëlqimin. Ka pëlqyer, kupton vlla, pa me ndë sinjale. Vallaj, shumë çudi pra. Nuk ka diçka Unë keqe. s'jam konkurrën këtë gjendje. A e shih me Klodin? Edhe për mua është e hera parë e mje që më karo njësë se ndodhe i. A dhe pësë kuj djek kësaj? Ka du me të kazunë kuj djek. Kësaj djek, që treshi për sheshi, shoket të na, kësaj ka rrjedh një pëlqim, e kjo mësë me i posë gjithmonë me shkujti nga mrapa, e kësë të njëra parë që më ka ndohë, më pëlqim t'i kur ishe para. Jo, Klod. Klod, duhet ta dish një fakt. Edhe kesh, edhe ngjesh, edhe... Duhet ta dish një gjë. Po ky është Një femër dhe një mashkull që s'ka lidhje gjaku, kur i shumë afër bashk, sidomos në rastin konkret, pa dashje lind edhe pëlqimi. No, ta garantoj ju. Jo si ke dhënë ti sinjal. Onës du me pse jeni ka Probabiliteti është më i lartë, kupton? Probabilitet ka, po kur, Alba, kur ti e ndërton një raport me dikano tjetin që ke shok, aty varet prej teja, a do ti me prish raportin? Valla, je gjiblan edhe ti fort. Edhe ti tani, kjo po thot që edhe ti po e ngacmon, kupton? Po të ka të spaj mëra Ju po du me thonë, te... Unë i kam nejtë ofër, kjo... A di shka, unë e këshirë, kjo është 18 vjeqe, gom. Kjo, në momentet dopta të sajna, unë ashtë e vërtet që këto e kam brojt. Tu fillu për të situata jote në fillim. Unë e kam brojt, sepse unë e kam dhja ashto. Po i kam arsyet e mija. Ameliona, ti po e nxjerr pak keq Klodin. Jo s'pe nxjerri keq, po për flas realitet. Se ka një femër që e ndjek për jashtë. Ose po ti që vërtet po gjiblon me ty thuj disa argumente që ti sqaroj edhe Klodi, s'është momenti edhe për Klodin të sqarohet. Se ka femër që e shef për jashtë. E po, tash, a kom përgjithësinë unë për femrën e ti, a ky vetë? Po ti po thu që ky po të ngacmon. Jo, nuk e thash që po ngacmon. Është gjiblan, është metana, është të flirtues. Jo, Klodi se ka flirt. Unë e kam shikimin. Shikimin e Unë kuptoj ty. E kupton? I like attention, what's the point? Ama ti këtë attention e kem përgjithsi, jo fakti se është femër. Për së cilit? Jo mërë s'ka të bojnë? Edhe nga motra e don attention, edhe nga kushërira, edhe nga shoqja. E du. Mos me pëlqim mua attention s'jam në big. Eliona, se është mirë edhe për Klodin të sqarohet. Jo, kjo më banë me darket Eliona se sqarohet me Klodin vetë. Po s'ka lidhe, po komentet që i ty dhonë këtu... Ani hajde, këtheu pro. Jo, valla, Këtheu në bisit. Hajde pash zotën. O, Klodi... Ec, bre. Se është mirë edhe për Klodin të sqarohet. Ta shumë në së raj, e fulli prap realitet, e du, e krejt, po nuk muj me rajt. Po së është mirë me thonë që Klodi po e gjiblon këtë, kurse nuk po ja përmend rastet. Klodi ka zamrën, ashtu edhe këtë dojnë. Klodi është thjesht djalë shembullor që kujdeset mirë për qëndjen femër. Edhe është pak e rrallë te meshkujt, sidomos tu brenda Big Brother, se tu gjithë meshkujt janë tegër. Klodi e lion këtu kujdeset shumë për femrat. Lene bre Klodin se mu ka bu kryt Klodi. Po, ti po e përfshin, prandaj, duhet më sqaru pak situata se së shmiras për Klodin. E disa ngush ndihet Klodi? Po ta shkaju në ndrejt që Klodin. Ta shi kjo po e ngutë shumë situatën me Klodin. Nuk është mirë për Klodin, mu vjen keq pak për Klodin tani këtë situatë. Klodin e se vazhdojnë kështu të mund me u poena. Tash është momenti më i madh për çaj me... Klodin duhet të afrim pak ne, që mos ketë shumë hapësir me Elionën në kuptimin e mirë të fjalës. Ajo di. E pëzëllon kjo. E kam pa që Klodi për i largohet Elionës nga pak. Që është një gjë. Saj, që tha Dini edhe Jonita, kapiteni do të ketë një avatar shumë fort. Me sigurin nxjerrë ndonjë njeri nga nominimi. Jo. Po çfarë? Jo. Çfarë avantazhi? Që të them... Çfarë? Që premte në bëndë do rithonën nominim tjetër. Kokë me kokë. A, do jetë interesant kjo nominimi kokë me kokë. E dua edhe unë shumë ta kisha pas. Ka mendon se mund nxjerrë Limi? Nga grupi këtyre? Po. Ma jo këto. Jo Klodi. Londrim Eliona? Jo. Eliona... Klodin jo. Londrimin? Po. Londrim kushtrim. Jo, s'besoj, femra do zjedhe, më duket ai. Ose jo, femra ai nuk zjedh. Se besoj.